Në top në zonë qëmë dhe ka ardhur gol i pari, Regull, autori golit të Diop, një gol që ndjesë shpresat e kualifikimit për skuadrën e Dinamos. Vetëm 2 gola lartë është më nga kualifikimi, skuadra Dinamo Vite. Ka realizuar Diop pikërisht në minutën e 12 të kësaj sfide. Interesante kjo sfidë. Ndjekim edhe një herë pikërisht ky moment i pra sharruar Diop në shtytën e dytë i lirë nga mbrojtja e Latit. Dhe në i planzhon, pra në hedhje sipër ka goditur saksisht Diop. Ndjekim edhe një herë nga ky pozicion pra. Pozicioni duket krejtësisht i rregullt pra. Dhe golin me kokë.